Numri I personave që po trajtohet me pension pleqërie po rritet nga viti në vit. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë janë shtuar 23.000 pensionistë, të cilët po trajtohen me pension. Numri I personave që trajtohen me pension pleqërie arriti në 491.504 në 6 mujorin e parë të vitit 2023. Këto ishin ritmet më të larta të rritjes në dy dekadat e fundit. Numri I pensionistëve të pleqërisë u zgjerua në një vit me rreth 5%. Por nga ana tjetër, skema e pensioneve po shfaq qëndrueshmëri. Rritja e të ardhurave nga kontributet dhe masa më e ulët e pensioneve të reja kanë përmirësuar deficitin e skemës. Të dhëna zyrtare tregojnë se në 6 mujorin e vitit deficiti I skemës së pensioneve, I cili u subvencionua nga buxheti I shtetit, ishte 8 miliard lek nga 12 miliard në 6 mujorin e parë të vitit 2022, me një rënje gati 30%. Në këtë periudhë po del në pension brezi të lindur të viteve 1960-1970, shumica e cilëve punuan në vitet e tranzicionit dhe nuk përmbushnin kushtet për pension të plot. Tranzicioni demografik po ndryshon me shpejtësi strukturën e popullsisë në favor të moshave të vjetra. Shumë shpejt të moshuarit do të jenë gjenerata e së ardhmes, mosha e tretë që shumë shpejt do të përbëj, 30% e popullsisë aktualisht jeton në varfëri dhe me mungesë perspektive për përmirësimin e kushteve financiare në të ardhmen.